I vjen ndim vispupa madje ai në stori ja kthem përgatitur se kemi dasma plot tashmë në shiak. Mëra goma dhe tre çuna nga shiaku ndaluan dhe më ndihmuan. Ju ruajt zoti, ka thënë Luiz Eli duke treguar se miku i tij vispupa i vjen në ndim atij. Dhe tashmë gjithmonë Luizi është munduar që personat që e ndihmojnë të ditua shpërblej dhe t'ia kthejë ndihmën e dhënë. Madje vizita i premton se jo vetëm se do t'jenë miq të mirë, por për faktin tjetër që Visi ka sjellë këngën e tij më të re në bashkëpunim me Muarre Mametin, tashmë do t'jetë i mirëpritur në shumë dasma në Shijak dhe Shqipëri.